matë më shumë zone. E prej aty në kam vjen mendime, sentenca, proverbra dhe i kam ndërsu dhe i kam skematizu një libër voluminoz më thënë. Aktualisht studion për psikologji dhe thekson se ardhit e shkruarit dhe psikologjia lidhen shumë me njëra tjetrën. Shkrimet e mija janë më shumë spirituale, shpirtërore, dhe edhe tani jam student i psikologjisë dhe kanë lidhje të më thonë, sepse gëshëtohet bota emocionale dhe subjektive. Synimet e mija për të ardhmen janë më vazhdu mua më shkrime, me dalën e gjinit jaletare, autor që më përmëzojnë më shumë për i shqiptarë janë Ismail Kadrej, Ali Podrinja, Din Mehmeti, Azem Shkreli, prej të huajve Ernest Hemingway, Gabriel Garcia Marquez. Këkriu